الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Tema radhës, ose janë disa tema që flasin për një çështje shumë të rëndësishme, për një adhurim shumë të dashur, jo vetëm për Allahun Azza wa Jalla, por edhe për ne. Një adhurim të cilin e kryen të gjithë, dhe kjo është duaja. Por si që një duaja ka rregullat e saj, ka edukatën e saj, në mënyrë që ajo të jetë sa më e bukur dhe e pranuar. Tema e parë me hadithet e sakta, të cilën e përmend autori, është bab ad-du'a fi ghayrihi min ad-du'a. Tema e dytë, i cili bën dua për të tjerët, ai i cili lutet për të tjerët. Dhe sill hadithin e Abu Hurairës radhiyallahu ta'ala anhu, profeti alayhi salatu wasallam ka thënë: Inna al-karima ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم خليل الرحمن تبارك وتعالى. طبعا في عليه الصلاة والسلام ورتيت اندرواري اش بيري تندرواري بيري تندرواري بيري تندرواري ذا جيش يوسفي ديالي يعقوبي që është djali i Ishakut dhe ky djali i Ibrahimit. Dhe Ibrahimi, thot profeti alayhis salam, Khalili, Khalili i Rahmanit. Ta shpjegoj. Dhe gjithashtu profeti alayhis salam tha, Law labithtu fi sijni ma labitha Yusuf, thumma ja'ani ad-da'iya la ajabtu. إذ جاء الرسول فقال ارجع إلى ربي فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن ورحم الله ورحمة الله على لوط إن كان ليأوي إلى ركن شديد إذ قال لقومي لو أن لي بهم قوة أو آوي إلى ركن شديد فما بعث الله بعده من نبي إلا في الثروة من قومه قال محمد الثروة الكثرة والمنعة ثم رفيك عليه الصلاة والسلام نبي يسن تنبيتو تهديدت نسألون دو تشمروي أبور عاك سات شمروي أهل يوسوفي ذا مباس دو تمفيت إدربوري مبريتي unë do t'i përgjigjesha ati me një herë. Edhe përmenda i t'i kuranor, ku Allah dhe Azza wa Jalla thot për të dërguar një mbreti që vjen, për që me qëllim që t'i tregoj që ta marrë Jusufin, ta nxjerrë nga burgu dhe t'i interpretoj mbretin ëndrrën. Por Jusufi alayhis salam çfarë ka të dërguari? Thahu tek mbreti. Edhe pyete atë se cila është gjendja apo shkaku i atyre grave të cilat prejnë duart e tyre. Dhe më pas profeti alayhis salatu wassalam tha, dhe mëshira Allahu qofë mbi Lutin, profetin Allahu, i cili kërkon të ndihmë mbështetje tek rrugën shedit. Rrugën shedit, tu ka për qëllim fisin e fort, pra kërkon të mbrojtje, si ku të kishtë një fis të fort, që të mbrojtë. Kur a i tha poplit të ti, si ku të kisha një forc, apo një fis të fort, pra me të cilët të cilët të mbrojtim, të lutim nga njërësit e tjerë. Dhe tha më pas profeti alayhis salam, dhe Allah pas ti, pas lutim, nuk dërgoj asë një profet vetë se duke ardhur nga fise të forta. Fise të forta me prestigj, me autoritet. Thotë Muhammed, kuptimi me të rrugë në shëri, pra, thërme, kjo fjallë këtu, ka për qëllim fis i madhë, por edhe i fortë.
Peace in mind, where they fall. The deal. Peace in Prophet Ali Salam wa Salam. Ku vetë me Abu Talibi, ishën e gjenë që ti ndalon të të gjithë dhujtarët të mos i dhe një gjë Prophet Ali Salam wa Salam, të mos e vrisin Prophet Ali Salam wa Salam. Pra, lefto të njëri, da fisi Prophet Ali Salam wa Salam, dhe gjë të rronë në prestigi që ishte, dhe forcën që ishte fisi i Prophet Ali Salam wa Salam. Fillimisht, marrim handitin. Thotë Profeti Alayhi Salatu Wassalam se i ndërruar është i ndërruari i birit të ndërruarit, i birit të ndërruarit, i birit të ndërruarit. Dhe përmend Jusufin Alayhi Salam. Jusufi Alayhi Salam ishte i ndërruar. Edhe prejati i tij ishte ndërruar. Pra ishte profeti i katërt në zinxhirin e paraardhësve të tij. Ku i pari Ibrahim alayhis salam, Khalil ar-Rahman, i dashur. Dhe fjala Khalil në gjuhën arabe, dashuria ka shumë tërë, ku çdo tërë tregon një masë të caktuar e dashurie. Dhe termi që përmban dhe tregon masën më të madhe të dashurisë është al-khulla. Pra ku vjen fjala Khalil. Pra Allahu azza wa jalla për Ibrahim alayhis salam kishte dashuri më të madhe pas Muhammedit alayhi salam. Dhe ta të dy ishin njerëz, dhe ta të dy janë njerëz që Allahu i do me të dashurit veçanë në të cilët nuk ka përfshirë dhe njerëz të tjerë. Ta dy profetë, Ibrahimi dhe Muhammedi alayhi salam. Dhe prej atë Jusufi alayhi salam, Ibrahimi dhamë, pasaj Ishaku, pasaj Jakubi, pasaj Jusufi alayhi salam. Pra të gjithë të ndërruar, dhe Jusufi alayhis salam i ndërruar për shkak të kësaj përjardhje që kishte. I ndërruar se ishte profet, i ndërruar se kishte dituri, i ndërruar se ishte i ndershëm, i ndërruar se ishte i drejtë, i ndërruar se ishte i bukur. Pra shihni se i ndërruar edhe për moralet e larta që kishte. Pra te Jusufi alayhis salam u bën bash dhe u poqën shumë virtyte, shumë vlera. Prandaj Profeti alayhis salam i quhet i ndërruar, biri të ndërruarit edhe vazhdoi me radhë. Dhe çfarë tha më pas për të treguar vlerën e Jusufit alayhis salam? Tha, dhe e dini historinë e Jusufit alayhis salam që gruaja e kushtetarit për shkak se ky refuzoi dëshirën e keqe të saj, ajo u burgosi. Dhe qëndroi në vit për në burg për disa vite. Edhe kur pati mundësinë të dalë, që i vjen i dërguar nga mbreti për ëndrrën, për përmendimin e ëndrrës, ne përmendim shkurtimisht se pothuajse të gjithë në historinë. Jusufi alayhis salam nuk pranon një herë dalë, por kërkon të pastrojë dinjitetin e tij, pastrojë figurën e tij sepse ishte i pafajshëm. Nuk mund pranon të ditë dhe akoma të kishte një në biografinë e tij, në nderin e tij, në personalitetin e tij. Edhe pse kjo gjë mund të kushtonte qendrimin në burg edhe për vite të tjera. Pra shihni moralin e këtij profeti, sa e vuante shpirtërisht ata akuzë që u bën padrejtisht. Sa që pranohet të rritë, pranohet të rritë në burg, vetëm mos bëj gjunafi në cilën ata aftuan. Kala në besis në hapu i lejnë, në imma i dërën dhe i lejnë. O zëtë i burgë është me i dashën për mua, se sa jo vej për e kjeqën e të cilën ato aftojnë. Subhanë. Jusufi alayhis salam pranohet të flijohi vite nga jetë e ti të rritë në burgë. Bëtë fjatë për bugjet pos, atë njërëshme, fjatë si bugjet posot. Përndoj të vjën kur, të sakrifikoj, rinjën e ti, që i ri. Vetë të me vetë të mos më nërshohë të Allah. Nërsa sëtë Allah në rrët, njërëzit, pa i shërëmuar asmush, pa i detyruar asmush, bje në sinat. Dhe për të luftojnë, dhe kërkojnë të bëjnë zina i moralitetit.
Historia e subi ka një sa fragmentet të tila e fragmentet madhëshore për të lojtë në këtë bela në dy gjinatit të mërshëm, i kropshëm që është përhapur. Allah më të rrë. Dhe thotë profeti alayhis salam, nëse mua dhe më ndodhë të muaj një të qka atit që ndodhë e Jusufi, dhe do të më vitë të më pasi të rrëkoj për mpreti, me një herë të pranojë të tiga. Me njerë, dhe nuk do t'ishtë një një naftë. Por, profetja e njësë natë të rrënë dhe durimin e matë të profetit Jusuf. Dhe profetit Jusuf u bëm bashkë të gjitha lojt e durimin, durimin e bindje dhe Allah, durimin e largimin e gjinafët, durimin e kaderin e Allah. Pranojnë kaderin e Allah, vetëm e vetëm që më zëdën të gjinafën e cilën ato e fëtuat. Përndaj, në thotë profeti a.s. ku të t'i përgjigjesha, pra që i vlerën e profetit Allah, Jusufit a.s. Dhe nuk do të thotë kjo që ishte më mirë se Muhamedi a.s. Të të i lërkori Allah, e mbati sprova më të vështira, ndër të gjithë profetet, ka dhe gradën më të lartë, për të jetë të Allahu i artesuar. Dhe gjithashtu përmendëm më pas se profeti tjetër të Allahu të lutit, duke thënë, mëshirë Allahu që mbi lutit, dhe kjo është një sahadidi që ka lidhje me temën, duaja e lutja për të tjerët. Mëshirë Allahu që mbi lutit. Pse? Sepse lutja e Isra dha një fjalë. Që e përmën Allah në rrisë të gjithë, lau enda li mi u kuwa, au awi i la rukni në shëllit. Si kur nuk të kisha në një forcë që më mbron të ka ju, ato rukën shëllit, ato në një prejarët, farëfis, të malë, në numër dhe të forë. Dhe për të dhe Muhammedi a.s. bëri dua për të fjarë të lutit, dhe të thëtë Allah në shërë, pëse? Sepse me njëra do t'ishe që të thoshte, më mjaftonë Allah, ose ta përmejt të fili një ishtë të gjë. Por lutja e një selam në dyshon asë një musliman, që ishin bështetur të ka Allah në rësë të gjë. Dhe dini që Allah i mjaftonë të një përgjithë shakë. Por rasi lutit e një selam, këtu thonë djetarë, është si rasi Sulejmanit, i cili tha, do të kemë kontakt me një 90 gram. Me 90 gram. Dhe do të kemë se, me se cilën prej tyre në një natë. Dhe do të kemë me se cilën prej tyre nga një fëmi që të ftojnë në rrugë të Allahut. Dhe nuk tha inshallah. Dhe te e pati nga hapës, jo që në ishë, a shu dhe lutë ja njësë, apo në pati që në ishë. Por nuk të lërua Sulejmani a njësë, nuk të lërua, sepse Allah më rrësë që në kërë kërë asë një pëmi. Dhe ajo natë që dëshiron të kështë pëmi, përmet që se në një grunë një pëmi gjusë pak. Pra të patë për të kryër atë gjë që do të Sulejmani a njësë, që t'ishtë luftëtarë në luftë të Allahot. A mund kemi dyshime të kërë imani dhe voqëmëria, përshetja e Sulejmanit a.s. të Allahot në rësëtë, a dyshime që jo, kemi dyshime dhe asëtë në jo, në shërën, rëzishme për akidën. Por profetin njërës. Bëni në një kapim të tjilë, të saj natyre. Dhe përndër profetja një sëra tha për lutin, Allah më shirovë. Allah më shirovë. Dhe thotë më pas, se Allah më mesëve pas lutit a një sëra, qdo përndër që e tërgoj nga fise të mëdha dhe të fëgjishme. I tim ishte dhe Muhammedi a një sëra, si që përndër me koreqë. Fisi, më i nga fëgjishme të këtë gjithë arabë.
Fizike kishte prestigjet më të mëdha. Kujdesesh për të kishte prestigjet kujdesit në haxhin. Dhe kjo ishte vlerë. Kjo ishte prestigj për arabët. Ai fizike kishte të detyrë që prestigj ndër të gjithë fiset e tjera. Prandaj Allahu Azza wa Jalla dërgoi profet nga fiset e mëdha që të shërbenin edhe si për krahas dhe ndihmës të profetit. Tema tjetër, thot e na khiletu minë të dua. Kuptimi është në sigiliteti në dua. Pasërkia në dua nga syefajsia, nga shkirja, nga hipokrizia. Dhe se vatorit, një të dhika, Abdurrahman ibn Yasir, të thot se Rabir, Rabir ibn Khuthejn, në qëtëtin Gjubaje, ta kumë të Alqame, të dy djetarë të mëdhejnë të tabiinët. Ta kumë të qëtëtin Gjubaje, Alqame, dhe në të takim në repjesë të për cilësi. Dhe nëse nuk isha, të rrugën të ikan që më rekaram të dua. Pra që të vija dhe të mërë repjesë në të takim. Një herë thot që kohë që nuk isha në të takim. Dhe më takoj mua Alqame dhe më tha a du të be se qëfar tha Rabir bin Khuthejn tha se shumë njerës bëjnë dua sot njërë një mirë të fjalli të pjesën se këtë dhije shumë njerës bëjnë dua sot por pak për tyre u pranohet për pak për tyre u pranohet dhe kjo për faktin se Allahu Azza wa Jalla nuk pranon vetë të dua që është e sinqert u thot Abdurrahman ibn Yazid i thash pra Al-Qamis a du të ka thënë diçka të tillë edhe Abdullah pra vllai i Mesrur radi Allahu ta'ala anhu sahabi i profetit alayhis salam Al-Qamis i thot çfarë ka thënë Abdullah ibn Mesrur thot Sa Allah i Mesrur ka thënë, Allahu nuk e dëgjon dua e shkirë, dhe as dua që ka syefajsi, dhe as dua që është e shkujdesur, pra që bëtë në dyrë të shkujdesur, përveç e ti cili bën dua, lutet me përqëndri të zemrës së ti. Kjo është të dhëdhja. Së parë të kemi një nga vlerët e djetarëve ku thotë se Alqame takohen me Rabir bin Khuthejmi. Pra njësita që njërësit e ditur i dhëni njëri tjetëri për të njohë me gjendje e se cilit për tyre. Por në për të shumëbyrë një hori të tare që kishë. Dhe të thotë për cilë se Abdurrahman bin Yazid, se u merja pjesë në këto takime. Pra të dhe në pak, rëndësia e qëndrimi në mexhliset e dijes, në mexhliset ku marrin dijes njerës të ditur, se në qëndrim që të përfitosh prej diturisë të tyre, prej moralit të tyre, prej njohuritë të tyre e tjerë. Pra dhe ku se mati du t'i kërkojnë dhe t'i kushojnë rëndësi prezentimi, si që mund t'je përshëmë mësime të fetare, nuk kemi djetarë në vendin të për kemi, po gjallarë kemi të tjerë vëlezën të ditur, që edhe se nuk janë po gjallarë, nuk kanë dhe në gjami, por kanë ditur i për shta që kanë studiuar për fejnë Allah të tjerë tjerë. Dhe nëse kanë bëgjlisë të tjes, ligjërojnë bëjnë mësime, është rëndësishme të prezentosh në tëmë. Dhe një herë kur vroi Abdurrahmani dhe ajo ta meja i tha, a e di se çfarë tha Rabir? I tha, çfarë tha? Tha që Allahu Azza tha se shumë njerëz bëjnë dua sot, por pak prej tyre i pranohet. Por kur e tha këtë fjalë, për cilin brezën tha? Për brezën e tabiinëve. La ilaha illallah. Pra, sepse ishin bashkohës,
الضفدع اللي بربيس من بريزن الطبيين ده بريزن الطبيين ده بصعب زي الصعب ده تاصل شو طوع شو يرتين دوع ربعك وبرنوها شفاكم من الدوش بردوع طوانسا كوكيش الضغطة الطبيينة ده كوشيش الطبيينة نيمانين نديدولين نبلين نمورالين عدولين نتورين برالله شفاكم من الدوش برسو برسو بعد الصور dhe Abdurrahmani për të përfërëcuar i përmend një fjallë nga Mullahit Mesrud që duhet të gjojnë për sërin e vëmendje thotë se Allahu Azza wa Jalla nuk e pranon duan e shqirë duan e shqirë nuk ka përqenim për duan që bëhen me qëllim që njerëzit të dëgjojnë që ju përlutët dhe të lafdërojnë pra ki nuk ka qëllim me të duan të adhurojnë Zotin e ti dhe asë të jetë qëllimi, dhe qëllimin kërësore, plotësimi i kërkesave që dëshiron, apo të cilat një para shtrëma në të dua Zotit e ti për çfarë, që njerëzit të dëgjojnë, pra të dëgjojnë për të që për shumë dua, apo për dua shumë bukur, apo shumë të gjata, dhe atë dua që kanë sui bajsi, pra që të ati një rinëci, kur ka prezencë e njerëzve, për dua, dhe që një këtjeshtë të ashojnë të njërë se të këtë bëndua lutët shumë nuk e pratën Allah një dua të ti se s'ka sekuritet dhe tema jonë është sekuritetin në dua pra i cili shtirë të dua në ti ka të i pajsi në dua në ti që të tjerë të shojnë të ashojnë, të dëgjohën për të dhe më pas të lefdërlojnë të këtë bëhet i njohër bëhet të bjetë disenës që të tjerë të përflitën nga të tjerë, se për dua, të amdërot të tjerë tjerë, dua dhe ti Allah, e se se o e gjenë, nuk e pranon. Nuk e pranon. Dhe asë dua e shkujdesur, si mund t'i një dua shkujdesur, një dua që nuk ka sërmisitet në të, që nuk ka përqendrim, përpushim në të, për që mund tjetë në përdoa dhe syri i latët dy të tjera, në diku që po përdojnë një qëra aty. Apo dhe ishën e ta që po zonë ata. Apo kanë cëllulari për para, përdoa dhe e rahat dhe cëllulari në dhe i përdoa dhe në dhe parë, që kanë dhe cëllulari. Kësë është serios në doa në ti. Nuk është i përqendruar. Doa e që adhurim, dhe që adhurim kërkron për pushim, kërkron si do mos duaj, duaj kërkon përgjërim. Pra ti përgjëron që Allah, nuk është njësh të kërkosh një qëta, s'u për i kërkon një njëri ju. Një vëqit të gjëmjet, ose një vëqit të hajtë më takon atjere tjere, ose më amë e qëtë të tjere, jo. Ti për i ljudesh Allah. Pra ti të në fund përveç duaz që ka zemër të përqëndruar. Pra duan të cërë ka përpushim, ka përgjërim, pra ku ti ndjenë nevojën tënde të madhe për Allahun, ku ti ndjenë dobësin tënde, ku ti ndjenë përsosmërinë Allahun, madhështinë Allahun, bujarinë Allahun, ku ti e shpresë të madhe, bindjes Allahun, e në gjëmë dhe të ti përgjigjit, ku ti e stënde. Dhe vjenë duan që lutësh thjeshtë, shqipton fjallën, zemra është diku tjetër, mendja diku tjetër, syri e veshë diku tjetër. Kjo është lojë me duan. Dhe duan e ti, Allah nuk e pranon. Allah subhanahu wa ta'ala nuk e pranon. Tema radhës ka vetëm dy hadithe, të cilët janë pëthoj si një lepër dhe dhe cërë të dy, pasaj ka këtë shkëgjim dhe dyre, thotë dhe njërësën i dua dhe inna Allah dhe mukërjane. Dhe të jeti dhe ndosur, i përkushuar në dua, sepse Allah nuk e dëduron dhe nuk e shërëndron askush. Si e shkëtimi me të pjesë të dy të temës, në të shojnë. Si ka autori hadithi nga Hurera, radhi Allah ta'ala Musa profeti alayhi salatu wa salam ka thënë idhe dhe'a ahadukum fela yaqulu inshi, o li ya'zan, el
المسألة وليعزم المسألة وليعظم الرغبة، فإن الله لا يعظم عليه شيء أعطاه. Podikuš na jug, kad dua atomas to nesedo, pranesedo zoti. Prašamo, o Allah më shërë mua, inshallah, nëse ti të shërë. O Allah fornizo, inshallah. O Allah më ndimo, inshallah. O Allah më ndimo, nëse do, nëse të shërë ti të gjë. O Allah më shpëto, nëse ti të shërë të gjë. Pra nuk duhet të përmend dëshirën e Allahut në këtë gjë, me fjalën inshallah ose inshite nëse dëshiron. Por çfarë ka përfitimi se na të jeni vendosur ta kërkojmë patjetër, ta kërkojmë patjetër, ta dëshirojmë patjetër, e do. Dhe ta shtojmë dëshirën, thot profeti alayhis salam, për realizimin e asaj gjëje që dëshiron, ta asaj çështje për të cilën lutet. Sepse asgjë nuk është e rëndë dhe e madhe për Allahun nga ajo që jep. Zotë është një për të. Kjo është hadithi i parë. Kalojmë tek hadithi i dytë. Thotë profeti alayhis salam, idha da'akum fali'azi fi du'a wa la yaqul Allahumma in shi'ta fa'atini fa inna Allaha la mustaghni 'ala. Thotë profeti alayhis salam, kur dikush ka bërë dua, të jeni vendosur në dua, të praktikë vendosmëri, të kenë dëshirë të madhe për të arritur atë që do, që Allah ka japi atë që do, me patjetër, ta kërkoj me patjetër, dhe të mësoj, o Allah ma jetë nëse ti dëshirë. O Allah, sepse Allahun askush nuk e detyron, askush nuk e shtrëngon. Cili është kuptimi me këto dy hadithe? Së pari, me këto dy hadithe kemi të bëjmë një edukatë dhe një rregull të rëndësishëm në dua. Cili është ndalimi nga fjala inshallah apo inshallah nëse dëshiron të dua. Se është të duar kjo fjallë, të thuhet në dua, dërko që inshallah nuk ka kuptim të keqë, por kur vjen në dua nuk duhet. Se, sepse kjo, edhe pse lutësi, nuk e ka një jetë, nuk e ka ndërmendi, qëta të tje, kjo në mëjë, kjo në tekstë, në dua, jetë ideje, sigur lutësi nuk e ka shumë problem për gjithjen e Allahut. Pra nëse do zoti më jep, nëse nuk do, ka ndonjë problem. Pra sikur shfaq pa nevojë për Allahun. Dhe kjo është e kaptuar. Por në dua do të shfaqet për gjërimin, nevoja e madhe për Allahun. Dobësia jote për të arritur, pamundësia jote për të arritur. Nëse vetëm Allah me fushin e ti, njërësin e ti, ta jep atë. Nuk duhet që të përmendet kjo gjë. Dhe një shpreh që përmban vendosmëri, dëshirën pa tjetër për të arritur atë që dëshiron. Dhe gjithashtu një tekst i tillë në dua me fjalën pra inshallah nëse dëshiron apo se cilin dhe inshallah. O Allah në falë inshallah, Allah në fundë gjenet inshallah. Një tekst i tillë duhet sikur është dikush që mund ta ndalojë Allahun në realizimi i duas tënde. Pra ne thotë profeti alayhis salam në fund të hadithit, fe inna Allah la mustaghni 'ala. Sepse Allah në askush nuk e shtrëngon, në askush nuk e pengon, në askush nuk e detyron. Lutësi, ndoshta do t'i shohë nga me fardi që në tjilë, do t'i ka një fardi që në tjilë. Por ne po i drejtojmë Allahut, dhe po i drejtojmë Allahut, do t'i drejtojmë me shpejtë, një vetëm të bukur, për edhe të sakta. Për edhe të sakta. Pra të dhe në pasë e sarën dhe si që është një kohim fejtë. Sepse më të thua është një fjallë,
dava titulia de quê? Poxa, tandrom pranimina duas. Tandrom pranimina duas. Prandaj, adhurimet të cilat muslimani i përshkash, si të është namazi, duaja, e tjerë, është te për rëndësishme dhe e nevojshme për të që t'ja mësoni e regullat. Sepse i ka adhurimet të e pasjeshme. I kërë të është njështë. Dhe duaja është nërdojnë. Prandaj, do t'i kujdes. Të e në hadithet e sajteme, e lusim Allah në Ese Vëgjel në ashtoj të tëri dhe fene ti ti pranoj në të tëtoha ti bëjë të sigjerta, të bukura, të plota, të mira dhe të ajak të tepër se ne shpërprojmë. Subhanët Allah në bihamdi, shkëndu e la ilahi në të safirur e